deputeti i kuvendit Kosovës, Fatmi Limaj, është deklaruar lidhur me paracitin e ti në prokurorin speciale. Limaj tha se ishte ftuar nga prokuroria në lidhje me një krim të kohës së luftës. Ne jemi këtu për të ndihmuar prokurorin për zbardhët dhe përfundimisht të far lafe, se 16 vjetë të familje jenë balafaquar me shumë shpite, me shumë, e shumë gjërat të cilat jam i bindur që po ai sa i ka lënduar vdekja të afërm tyre, ai që ka lënduar edhe llafe të ndryshme dhe shpirtin ndryshme që kanë ndodhur në kaluar. Fatmi Limaj tha se shpreson se puna e tij me prokurorinë speciale për këtë rast ka përfunduar. Limaj nuk dha udhësi se për cilin rast bëhet fjalë. Në kohën e luftës, Limaj ka qenë një prej komandantëve kryesorë të UÇK-s në zonën operative të Pashtrikut.